Çdo deklaratë ti bëhet shumë virale. Kemi fjalën për reperin e mirënjohur nga Shqipëria, Klevio. Në një intervistë ekskluzive si asnjëherë më parë, artisti ka pranuar të flasë për shumë çka e saj përket karrierës së tij, por dhe problemet që i ka kohëve të fundit. Emri ti është gjithandej, përbën lajmë çdo projekt muzikore, mos të flasim për deklaratat bombastike për të cilat njët a i. Bëhet fjalë për Klevion, të cilin e vizituam në shtëpinë e tij duke e ditur që është i mbyllur. Liria më pengon aq shumë sa në çdo moment më trishton kur e mendoj që se kam. Aq shumë pengon. Edhe për të ambientuar, po më duket sikur s'ka jetë jashtë. Po kur shikoj jetë jashtë, mërzitem që sjetoj dhe unë me ata njerëz. Po për çka e merr malli atë? Merr malli për të hecë në bulevard. I lirë, për të merr malli. Reperi më tutje thot që kështu ka qenë dhe i vogël, çuni për gdhelur, njëherë nga familja, pastaj nga gjithë lagja. Dhe lagja më ka përkëdhelë, kanë ditë, më kanë tolerur, se dhe i pengoja, edhe i mërzisja, edhe i bëja zhurmë. Edhe tani i bëj zhurmë, i pe ata dy gangot e mi, njëri Doberman e njëri Dog Argentino, ata bezdisin gjithë lagjen. E prap lagja më përkëdhelë mu. E duke qenë arres, shtëpiak po gjenë kotë mjaftueshme të angazhohet në studio për publikimin e projekteve të reja muzikora. Klevio çdo trejo apo plasën këngë që se cila është më dëgjuar se tjetra. Ku e gjenë frymëzimin a i? Shi si frymëzojmë, unë ata një u frymëzova nga ty. Si pse? Po i... A duhet mu frymëzu nga një njëri pozitiv? Nga kusht frymëzojmë? Nga qarprinj? Nga qarprinj frymëzojmë edhe flasë për tekstet e pesë premave pastaj. Për ty frymëzojmë pozitivisht. Edhe e këshu frymëzojmë. Kemi komunikune. Në Instagram se u ka dash gazetarja me artistin të kemë kontakt. Edhe duke parën sa të pashtu në fëtyrë, pasht një foto, edhe unë jam tip që jam detajist. Edhe shikoj disa foto dhe shikoj personi. Një foto për mu tregon më shumë se 1000 fjalë. Dhe kur pash një foto tënde, e kishe bërë selfie, dhe këto selfie janë ato fotot që tregojnë shumë për personin, edhe pash që ishe inteligjente edhe dinake. Edhe mu më pëlqejnë njerëzit që janë plot sfida. Dhe ti shikoj ç'a tipi je. Ti je tip që çan një, ti vjen nga Prishtina, sepse ti do të marrësh intervistën time dhe sakrifikon dhe kjo ardhë deri në Lushnjë. Dhe unë këtë e vlerësoj. Dhe njerëzit si duhet ta vlerësojnë këtë. Se kjo është dëshira jote. Dhe unë, duke parë lëvizjen tënde, imagjino se sa gango ndihem që të vishti nga Prishtina e të komunikosh me mu, e publiku të ketë interes për mu, kjo të regon shumë. Po qëndrojmë edhe pak tek profesioni gazetarisë dhe ngjarjet e terrenit që nuk janë as pak të lehta. Artisti ka një mendim për portalet që din të atëprojnë me shkrime të qëllimshme, e për këtë vjen me një porosi që duhet pa tjetur të dëgjone. Ju jeni njerëzit që keni prish familje. Kur them ju, nuk e kam personale me ty. Ju jeni njerëzit që keni fut në asëmëri njerëz me njerëz. Dhe e keni fjallën shumë të rëndë. Kështu që me portalet, unë gjithmonë i kam pas keqë mua betën, sepse ai që shkruan portal është njëri e si ty si mu. Është njëri. Ai nuk di të flasi asi herë mirë. Ai di vetëm keqë. Ai di vetëm të shtoj gjera që s'janë. Pa të kandon do njëherë një gjë e tjilë që jeni... Pa tjetër në Top Channel. Në Top Channel, që Top Channel është emision, televizion serioz. Edhe kur bën Top Channel gabime, imagino gazetar privat
si ty apo si shumë njerëz tjerë, se ç'a mund të bëjnë. Apo Olti Curri, të del Olti Curri me faqe private, ç'a thot? Apo ku e di un kush janë këta të tjerë? Apo dhe jeta është qef, të del jeta është qef, është bërë jeta është qef si gjykatës. Kështu që këta të pengojnë, po unë ata i kam miqë, kështu që silluni mirë jura. Duke qenë një personazh që ngjall shumë interes dhe këngët e tij bën virale në rrjetet sociale, atë pyetëm se çka cilëson sukses? A është klikimi matës i një karriere të bujshme? Matësi imi suksesit është kjo goca këtu mrapa, që po rrjet i po bëje mua bet. A i gjatë karierës të ti kanë bajtur dikur e 3-4 intervista, por janë fshirë, e për këtë i ftuari jo në ka një përrusi për keqdashësit, e në këtë rast e përmend Noizen. Qopse mu ka njëri se më ka bloku Noizi. Bravo Noizi! E ti pse? Se Machiavelli tha, fitoje luftën me qa do lloj, mundësie, nuk ka problem se si e fito, po vetëm fitoje. Se ti mbetesh një histori kur e fiton. Edhe ai ditë fitoi. Ai ditë fitoi me policia, ai ditë fitoi me grushta. Ai ditë fitoi me servilizma. Ai ditë fitoi me mashtrime. Ai ditë fitoi në çdo vend me klikime. Ai ditë fitoi me kupa. Ai është i madhërisëm për çdo gjë që del inovatore, është ai i pari. Ai ka njerëzit konsulentët më të mirë që ka bota. Është miliardieri më i pasur i gjithë artistave që ka bota. Ka Ferrari, ka Benz, ka një Benz tjetër, po ka dhe dy Benz atjerë më duket, o po të më shqipa rriqëm. Por çka është pasuri si pas Klevios? Për mu, unë e nisë nga liria e para, që do të thotë, edhe këj personin fjallë, këj nuk ka liri, këj hecë me bodyguard. Ky hecë me njerëz, gjithmonë, dhe ne jemi njerëz, ne jetojmë, ty rri doti me një njëri 24 orë, ose të rrish me ca njerëz ca këtu 24 orë, po jo se do, po do rrish se të duhet, dhe ky njeri nuk ka liri, dhe unë nuk kam liri nga arsye tjera, dhe po the, me nisim nga liria, edhe, qa duen ato kur ti nuk di t'i shijosh, kur ti nuk di t'flasësh, ti nuk di t'flasësh, nuk e di se si këta njerëz bëjnë suksesshëm, nuk e di se si një mashtrus që gjinjen publikun, që qanë e që bën një mi poshtërsi për t'fitur një lojtavu, publiku e do. Se fitoi, thot, qauaj, ja futi këtit nga mrapa, po ja futi dhe me thik, po ja futi dhe me gur, po fitoi, edhe është djali mirë se fitoi, ky gjynaky, se ky usmur njërë para dy vjetve, kaloi një grip, kaloi një brogoplomoni, edhe shqiptarëve i bje kej shumë, shqiptarët e disi të bëjnë, shqiptarët të bëjnë në mret me sekonda. Ndalojmë të kjo pjesë ku me sjera është a i përmende dhe disa nga prezentuesit shqiptarë, po me ta që pati? Individët cilët kanë mundësin që të ngrejnë të bëjnë kingmaker quen, si Patona Gjiu, që meret me politikanë, kurse në botën artistike nga rrugaçet e rrugës e rrugaçet e Sharbana Osmani edhe Alaudini Big Brotherit e keni ju andej në Prishtin. Alaudini të merë nga lagja Shqipëris e të bënd të famë shumë Kosovë e të ashet ty. Atët lagjes këtu, si kur e zhvipa i. A i dela tje nuk dit lidhit dy fjalë. A i dela tje ka fjallorin më të pistë që ty s'ta kishtë gjune i herë veshi. Ti mërë Klevia do të përshtateshe në një format të tilë si Big Brother VIP. Nuk kisha qëndrur pse, sepse atje të degraton muhabeti dhe atje jenë kushtet barabarta. Atje jenë kushtet barabarta që do të thot një zhulaq është i barabart me një VIP.
Kupta. Tani, qohet Luizi dhe i bërtet Oltës. Kupta që them. Luizi tani, syte mi ishte zhulaq. Se se njifja unë. Oltën e njifja o dhuroja. Ma bëri Oltën për një lek. I themi ne këte nga Shqipria. Ma mërziti. Olta u mundon të ta mërziste. E degradun situatat nga të cilët dolën vetëm sharje, vulgaritet, një impulsivitet para ekranit. Kupto se qa po ndohte. Edhe këshu që nuk jetoj unë do të me këta njërës atje, asa ta me mu. Por si ka edhe për stresin ku si shduket, nuk i paska punët fare mirë me atë. Vërës tunë të kape me atërë, a jesh i kapur, nga mu jesh i kapur e, nuk ka ku shkoj, unë e kam rritë atë. A jesh një gjuën e tironësve, a jesh qërë im, a kupta. Deri këtu e shua muhabetin sa për ta nxehë në bised, shkojmë tani tek blitz pyetjet e në zonë. 3, 2, 1. Mu mdun gjithë në estradë. Për mu vdesin gjithë. Po nuk e shprejin. Po dhe vetë nojzirë. Dhe vetë nojzi e pranon që unë jam tek shkruesi më i mirë. Vetë, mreti. Për pak ditë ose dhe me orë mund tjetë nga kjo intervist, se do të takoj Noizin në praninë e instancave të shtetit edhe besoj se do të bëjmë paqen përfundimisht. Psa, nga jetë kjo vendim? Ky vendim erdhi se u lodha, unë, u lodhe dhe ai. Edhe duke u lodhë të dy palët, duke parë që s'po mbarë oka, po s'pati luftë nuk ka paqe. Kështu që ishte lufta, tani është paqja. E ke mbaru, do me thonë, prej anës tonë dhe lufta. Po unë e kam mbarur, po tani të presim. I du shumë, edhe Tajnën, edhe Melindën, edhe Dafinën e kam dash. Dafinën kam dash ta bëja tatuazh, po fatë që më ka shpëtu, se unë s'kam asnjë tatuazh, edhe kam pas gjitha këngët ja di për mësh, gjitha. Po, jam shumë, po tem nuk ka njëri si ja di muzikat më mirë Dafinës, po më mërzita se. Kam qenë në burë kur e kam gjumë bashkëpunimi një farë reperi pa laqo. E jo u mërzita. E di që është gënjet, këtë janë këta fansat fanatik që të dunë deri në vdekje, po pasta janë edhe që dunë të vrasin nga inati. Ajo ka bërë shumër, po ka bërë me një zhulaqin e Noizit. Varrosin e njefti. E kam seriosisht, e njefë. Shikoje, bravo Varros. Njofka. Po mos i prik to. Nxirri. Kam bërë duet me lloj-lloj zhulaqe. Me Tajnë do ta kisha privilegj. Kështu që normal, Tajnës t'i rish afër vetëm t'a shikosh është kenajsi, duhet pagush. Jo më t'a kesh pjesë të jetës tate, se bëhet pjesë e jetës ajo. Janë muzika që më prekin gjithmonë që ndihem, kam 24 sakrifica, i këndoj një buze, dikur. Edhe kam këto këngët prekse, iku buza, vdiq buza. Pse me këtë fjallë? Apo na tregojnë kur ka qenë kontakt të fjallë, i parë me fjallën buza, shëpë edhe atë e këtë buza.
kontakti par me fjallën buza ka qenë, po themi, shumë herët, që kur unë kam fillu adoleshencën, të puthja buza, e të dashuroja buzat, kështu që ka shumë vite, edhe e kam shumë për zemër si fjallë për t'i thirë një femre. Personalitet perla, me një vojani Bukavi, Instagram, i lovju, kina vojani Ti gjyës dhe nga Londra, si motra vojani Kangon e tuk edhe, gjyës e vojani Unë i njof një imaginata Edhe më duken si kur janë Si kur jam i dashurur me të dyja motrat Edhe i mendoj shpesh Ato se dit Se s'din që ato Si tregoju E në tipi fshet kështu, nuk i tregoj gjitha live. Mbaruan pyetjet Blitz, dedikuar karierës së reperit nga Lushnja. Ai premton edhe shumë këngë të reja, që është i bindur se do të shndërrohen në hite. Me që më ke artë në shtëpi, edhe do t'a jap ty si lajmë, nuk e kisha thënë privat, po t'a them këtu. Po mos e pri dhe këta mbaje, se t'a kesh ekskluzive si lajmë. Kështu që bashkëpunimi im dhe jetë me një nga femrat po themi që e njeh gjithë bota. Ti ndoshta se një. O s'bëj pjesë në botë. Quhet, është italiane, e quhet Laura Pausini. Laura nuk e di dot Ka shfaq interes se i kam fol për mua, ka dëgjuar muzika gjitha edhe fola para ca ditve vetë me Laurën edhe unë djeva mirë edhe i kitë jetoj në Itali me Laurën fare pastaj. Tani flasim për live-et në TikTok që është një gjë e shpesh që Klevi o bën, por ai hapi zemrën e na zbuloi shifrën maksimale që mori nga ky rrjet social. Tani ka shku na 40.000. 40.000, jo në mujë, jo, nuk e kam e mujë. Unë e kam këshu, a kupto, mushet 1.000-2.000 i tërheqëm. Mi bje postieri këtu, kam i shok që i tërheqë, është tip hakerja, i meret me këto punë së nëzitimën. Vedem ja japë kodin, edhe marë lekët. Kur vin lekët këtu, e di unë se qa bëj me ato lekë. Kuptan? Qka blenë mas shumë te? Po qa zë... Shpenzon për garderob shumë, unë. Shumë shumë të kujdesër. Unë jo që shpenzoj për garderob, po dhe lekët e fundit i çoj te rrobat. Unë jam gango artist. Ja tani e peti sa desha unë për të vesh. Eh? Zbulama shifrën mujore ose ditore që ke marrë nga TikToku. Nga TikToku. Shifra maksimale më e forta. Eh? $240. Shifra më e çmendur në ditë.